Încât ne vă ajutăm pe mar telefonată în pac më par e pam një video pac më par një zonjë me një shishe uj ka hedhe uj para një shtëpie që në fakt shtëpia është në Zvicër. E kime edhe video në paka shumë kërkova që njeriu që ka dërgu këtë video më më telefonu edhe më më tregu se qka ka bo pas taj, vetëm kjo po më tregu, njo se kush ka qenë zonjë në fjallë. Alo! Alo, Qamili këto, përshëndetje. Përshëndetje, zotri Qamil, qësh je? Mirë, si je, një ajni mirë. Mirë, edhe ne mirë. Se jam kjo po live, unë e këto ju, kjo përcjeli unë punë e hajmalijave, kjo se kjire dhe këto nësë. Po, tregom, zotri. Kjo zëjna para 4 vite, e kam si kojshike unë ose Maqedonijës është. Edhe para shpijës teme, e përshet të punë se hire, ma gjia të zezë. Po. E kam zonë, se e kam kamerat unë në përshëtëpi rrëthëm rrëtëm. Edhe, ja përshet një. Zotri, para 5 viteve, tregom. Me këtë kojshikën, ju kini pasë, vajtja ardhje kështu, je shku, ka ardhë në shpete kjo? Shkja frek ka ardhë këtu, unë jam që 8 vite, 9 vite e kom ble shpijën këtu, kja ka ble pak ma nalë, para 2-3 vite, do mund qatë 4 vite për vjenë që ka ndodhë, mas 4-5 mujve, jo të na këto ka bon. E kum njëfë të në ma herët, si burin e sojnë, e djemë të mon, këto ju. Po, tregom. Ka ble shpijën nga të meja atë, edhe të në mas 4-5 muje, unë e posha të di shka sotë më masin a para bërë në qeqin dhe farë me që farë moti qenve në bashkë që gjonë që me di shka në me kësi tyte. Po. Me në isha që zvisërant a diko është a ku e di. Të një kafsh, po. Po të regom, zëtri, pasaj, qka ke bo? Unë e kur gjohë e kumë lejme më polici, edhe gruja kon pak e shqetsu me se ju besën këtë një semë, unë absolut hec. Unë vetëm zëtit e jasë, po gruja është thonë shkafeja pak është ma e fërët, po edhe kje ka kalu këtë gjendje. Po, a ka ndohë diqka pasaj me këto? Jo, absolut, në familje ju, në shtëpe? Jo, jo, jo. Unë vjemir, zëtri. Jo, jo, absolut, që jeni mi sigurisht, po? Ka hujt në para gjallarë, ka si edhe kuran letë zënë, edhe o gjallarë ka hujt, mas e keni diktu, s'ka ku gjonë, ka asë gjatë që ju banë. Por momentin s'po të dalloj kur gjo nuk e ti në ashtë antarën më një shola ju. Shpresojmë që jo. Këtë zonjën e shehtash? Onshtë kje e shëvë, ndër njerë po shumë rrodhe e shëvë. A din kjo që ju e dine që kjo ka bo këtë gjestë? A din kejtën politikum lejmru edhe gjithë këshik me Zvicranë me kejtë këmë tregu që ru në pektojna. Faktikisht edhe Zvicranë besuin këtë sene, jetoj ma gjijat zeza. Po. Po dhe, edhe, për më honë që ato policia, ta kur gjësun i bojmë, ta mujmë pishka me një farë ancajgi, vjen një farë... Që dene më doshtë? Vrejtje. Për por akon të 82 edhe në Zvicër akon këtu, janë kon me denime, deri edhe me burgë. Po në 82 e ka një ek ligjën e këtyne magjia vëzëzë. Mirë, falimderit shumë, zotri. Falimderit për telefonatën, edhe ne ty, shumë faliminderit. U friksu Leona, e po atë të drinë. Pasaj kjo zëri, kështu edhe ju ta shedinit. Zemra.